Me përfundimin e shtrimit të asfaltit në rrugët kryesore të lagjes nr. 2, punimet janë fokusuar në shtrimin e trotuareve si dhe punimeve në hyri të shtetit. Ku te kjo e fundit, automjetet hasin vështirësi deri në përfundim të tyre, por me shtrimin e rrugëve kryesore është mundësuar edhe lehtësimi në trafik. Sipas drejtorisë urbanistikës, ky projekt synon transformimin e këtij qyteti, ndërkohë me mbarimin e rrugëve kryesore, ato të rrugës Erinia dhe Reshit Çollaku, piksynimi janë trotuaret, vizimi, ndryqimi dhe gjelbërimi për një blok model. Këto punime, si pas kësa drejtorie, pritet të mbyllen para afatit të caktuar dhe si afat parashikojnë muajnë shtator, me një investim nga qeveria shqiptare në përmjet fondit të zhvillimit shqiptar. Ndërkohë, nga ana e kësa drejtorie, në apet me dije se o të njësi punimet edhe në lagjën nga një omçani, si dhe bloku të klumi i qytetit, i cili është në një fazë të lidhjes së kontratës dhe më pas do të drejtohen punimet tek ato rrugica të vogla, të cilat kanë mbetur në gjysmë ose që nuk janë rikonstruktuar fare. Punime këto që përfshihen vetëm pjesa e qytetit.